Prezidenti Rus Vladimir Putin të mërkurën nisi një fregat drejt oqeanëve Atlantik dhe Paqësor, të armatosur me raketat e reja hipersonike Zircon, për të cilat ai thotë se janë unike në botë. Në një videokonferencë me ministrin e mbrojtjes Sergej Shoigu dhe Igor Kromal, komandanti i fregatës që mban emrin e admiralit të flotës së Bashkimit Sovjetik Gorshkov, Putin tha se Ania ishte armatosur me armat e reja hipersonike Zircon. Këtë herë Ania është pajisur me sistemin më të fundit të raketave hipersonike Zircon që nuk ka të dytë në botë, tha Putin në mesin një përplasje me përëndimin për shkak të luftës në Ukrainë. Do të doja ti uroja ekuipazhit të Anies sukses në shërbimin e tyre më të mirë të MMD-ut, tha Putin. Ndërkohë ministri i mbrojtjes Shoigu dhe Gorshkov do të lundronte në oqeanet Atlantik dhe Indian si dhe në detin mesdhe. Kjo Ania armatosur me Zirconët është e aftë ndërmarrësur me të fuqishme kundër armikut në det dhe në tokë, tha Shoigu. Ai shtoi se raketat hipersonike mund të anashkalojnë çdo sistem të mbrojtjes ajrore. Ato mund të fluturojnë me një shpejtësi 9 herë më të madhe se ajo e zërit dhe ka një rrezik veprimi prej më shumë se 1000 kilometra. Rusia, Kina dhe SBA janë aktualisht në një garë armatimi hipersonik për shkak të shpejtësisë së tyre të paktën 5 herë më të madhe se ajo e zërit dhe manovrueshmërisë. Armët të tilla shihen si një mënyrë për të fituar terren kundër çdo kundërshtari. Shënjestra e një rakete hipersonike është shumë e vështirë të përllogaritet, krahasuar me raketat balistike ndërkontinentale.